Sa rëndë peshon fjala, nuk kemi asgjë. Dhe këtu zemra është e djegur nga brenda, kurse syri ka lotin banor çdo ditë, nga mëngjesi e deri në mbrëmje. Ti je smu. Qa ki? Lloposi. Lloposin e kam. Ti unë me rëngë në lloposin. Në këtë histori të varfërisë, është familja Milaim Asani, ku e vetmja gjë e tyre është vetëm veshjet që kanë mbi trup dhe sëmundjen që bartin mbi supe. Asgjë tjetër nuk i takon kësaj familje. Unë, unë më do, po të më që 4 vjetu, kotra që që i ka buma. E, që të të vënu ka pak, ndërsa ju ka kallzua komunist pak shpëjen, po unë kam në gjysë. Aty në të pishët, ku i për u zbërtit, po e kam në emën vllavit. Duke, nuk e kam në emën të, vllavi, ajo është jashtë. E, i kom lejtë e bllokat dhe plluqën në kom qite, po tani më rau vëmë. E ka të lona për spitalit. Tani, tash pa duhet të tim për që unë jam edhe me që të nxitë veteran të si jam. Tash pa duhet me blej lokë që fletë. Dy jemi lazim. Kush rahat s'është këtu? Dy jem. Dy jem më pësë. Pa mu, Ai, mirë të e kisë po dy heja, të kështë, po në problemi të kush, kur për kesh të vetë, të në vetë, të në për të kisi vishune. Kiameti, u bo për mu. S'ka më qëtu. Unë shko, unë orë. E qera. Ko që s'ke të të. Ta lehtësosh barrën e varfërisë është gjëja më e bukur që mund të ndodhë për një familje. Prandaj, Milaimit së bashku me bashkëshorten dhe fëmijët e tij, ju jap lajmin që ata do të kenë një kulm mbi kokë, falë shoqatës Jetimat e Ballkanit dhe komunës. Na këna arë me u bo shpijën. Po, Po, kismet. Më Në në fakt, dhe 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 dhe. Keni me pas krejt senet e reja t'juja. Faleminderit shumë. Inshallah edhe ti bën më mirë, Inshallah. duhet me gjetë forcën. Kemi gjithë forcë po, po, në që të lëbëse e unë me dyja përsime, Fizoterapi që të, bashkë që të punë lehtë, fizioterapi mirë blej. Unë mës me nej gati me barna, në qas muj kam qenë hes kolicë. Sigur, 2 muaj e gjysë, 3 ka net, kja më të në spital të krytë të sona. Me atë teva se nërë, mu i dini në spitali, me të teva të me kejtë si, kur ne 2 muaj e gjysë, honë sët pa ecë, honë sët, honë sët, honë sët. Po, Allah e kuzu, po ti në fuqinë e vete. A e din punë ma mirë. Na këna arë shpinë me u bo. Në Allah e shpërbleft, Faleminderit shumë. Allah e shpërbleft. Inshallah edhe ti bën më mirë. Nazim për hajnë. Për hajnë. Faleminderit shumë. Edhe kjo shtëpi është nga memorandumi bashkëpunues Komunë Jetimat e Ballkanit. Familja Milazimit ka qenë në listë edhe ju dha lajme se po bëhen në shtëpi të re. Zoti ju rujt. Dera e varfërisë u mbyll për familjen Asani, sepse një jetë të re po e fillojnë, duke hapur derën e shtëpisë, të cilën e kishin ëndruar me vite e vite. Po mirë, faleminderit shumë, Allah është përbleft tonë, inshallah e u Zoti, juve tonë ata të mirë. Kush ka bo më? Shpia e mirë, faleminderit për juve shumë, e për tonëve, mirë Allahu ju shpërbleft, tonëve, kush ka bo mon, i falënderoj shumë. Shumë i falënderoj krejt, me shoqatën me krejt kush ka marrë pjesë të. I falënderoj, Allahu ju shpërbleft, për Halilit si aku me krejtve tjertë. I falënderoj shumë. E ju donatorë, Zoti mos të ju humb kurrë.